Puknaça? Po, nu nga si ka qenë lart fare majt malit, ane. Ha, e sport për ty kjo? Po. Ha? Puknaça. Si ka thosh knaqë, shka? E që janë shumë tip sportiv. Si ka qenë? Ha? Ha, e sport për ty kjo? Po. Ha? Puknaça. Si ka thosh knaqë, shka? E që janë shumë tip sportiv. Si ka qenë? Ah. Alo, sport e